jemi në nëntore, pikërisht është data 16, ku në botën mediatike në vitin 2015, u hapë edhe një televizion i quajtur me emrin Shenja, se çka punohet dhe si punohet, si korrigjohet një lajm, si fillon një lajm, si montohet një lajm, dhe si lezohet një lajm, dhe këtë në mundësi që të ndiqim minutat në vazhdim. Por më konkretisht, ju qëndroni me ne edhe më tej dhe do të informoheni saktësisht rreth asaj. Të ndjekim. E në veçanti për të gjitha punët administrative të cilat duhet të qarkullojnë këtu në televizionin tonë, në televizionin Shenja, është përgjegjës Visali, e cila zakonisht është e palëshme dhe punon pa ndërprerje. Jeni Visalin, disa nga insertet. Në të momentin e do të hymë në deskun informativ për parë se si gazetarët e filloj një dit, ose më mirë thënë se si gazetarët e filloj një lajme, përfundoj një lajme në montaj dhe e redaktoj në redaksin e lajmeve. E janë me ne. Si të qovë, kjo është rëndi kurin redaktorët, ku redaktohen do të tëtë tekstet të cilat bëhen, cilin nga ju do të fletë, është Anila dhe Benjamini? Okej, me qenë se Anilën gjdo e shdo mëngjes e kemi, po të vajtë me gjdo ditë, përshëndetje Benjamin? Përshëndetje, hëra. Qëfar bunim në këto momente ju? Për këto momente, përmerimi me vizitën e presidentit Amerikan Barack Obama në Athinë, shëjmë tekst agjensisht, kryesisht Anadolu, me cilën kemi para pagë, agjensia Anadolu këta. I ndjetin dhe kajratat e presidentit Obama dhe presidentit Greg Pavlopoulos, si do mos që kanë bënd me emrin e maqinis, kjo është në fokus interesit tonë, kjo është ajo që po beja për momentin. Si do që tash me janë kërë të gjithë gazetarët nga tereni, sa është e vështirë për ju që të redaktoni të gjitha tekstet për në njëherë? Ta është e vështirë, si do mos kjo periud, akoma nuk ka filluar ajo periuda me 20 prej orës 14, 30 ose 15 dheri në filmin të lajmeve. Zakonisht atëherë gjitha tekstet janë gati dhe janë gati për redaktim dhe është periuda me intenzive për neve redaktorët. Dhe qëtë me rëbëshirem punë të letë dhe punë të mbarë. Vazhdojmë të tej, vazhdojmë për të parë gazetarë tjerë se si e kalon ditëm, është pikërisht Ferikani. Pse e dishe? Se një njërë pas dhe një aminit pasën tjo. Ja, unë jam para. A para, ta është cili para? Shëndo, sa e njërë më e bëne gabinin, për të më pali ato e Ferikani. Së dhe gjithë, qëta ke punua sot ti? E bëma një tekst lidur me denoncimet për kishtretimin e një fije dyvjeqarë, dhe së që e din, shikusit e kemi trajtu më shumë se një aftë. Ka momente treja prej të rastit, sigurisht nuk duhet të zbuloj të një, dhe i përcjellim në edicionin e lajmëre, të orës 16:05 edhe 19:05. Pjesën tjetër ditës, sigurisht, të është kohë intenzive, pushat jo formale para zgjedhore dhe vazhdimisht dhe të dishka gjatë ditës. Ok, me të dëshirojmë suksese dhe të ndëm barë, dhe të ndërë të rrëve. Vazhdojmë atë, vazhdojmë. Tash në dojlëm pak anash edicione qëndrore informative, është Ariani, përshëndetje Ariani? Përshëndetje Ariani, përshëndetje. A e të Ariani në tregoj se qëta ku punon ti sot për emisionin të në relax? Faktikisht përshirë e diska interesantë, dhe në një portal i uaj, por akuma s'ka vendosur. Që shumë i që erë dhe ti, mund të ndimosh. A, është tu? Me së kolegës bërëm një mod. Ok, data 16 është do të të një vjetori hapjes e televizion në Shenja. Si e ke kaluar ti këtë periud? Normale që shumë mirë, të njësa jam akoma këtu, ndihem shumë mirë dhe ndihem shumë i plaqë. Edhe stafi është tebri kompletuar, po konsolidohet shumë mirë, dhe shpesojmë që të vazhdojmë shumë si që jemi ka që mirë dhe në të momente. Ka u sugjeron shikuesve për së e tutja? Shofim të vëshenjën, shofim kolekte mirë që edhe ta me e këllusëm gjithashtu, edhe të vazhdojmë të jenë në përre erë me api në kohë, si që vina. Ok, këmë të mbarë. Përndi. Dëgjua të Arianin, si që thamë, ndi që një televizion në Shenjën. Ok, është Ajnuri këtu, Ajnur, përshëndetja. Përshëndetja, va. Ka të punuar? Unë të njësë po këteva nga tereni dhe sa ullat që ta dojë tekstin. Ok, din se cila datë jemi sot? Sigurisht që 16 kush mund të haroj, është dëmë thamë është një vjetori i televizionit tonë dhe normal që nuk mund të haroj pjë datë.
si e kemi kaluar këtë periudhë, një vjetë? Gjatë kësaj periudhe, përveç se kemi kaluar shumë mirë, unë kam thënë edhe më herët që kolektivi gjithçka ishte është zhvilluar në mënyrë perfekte. Megjithatë, kjo kështu për mua si individ ka ndikuar shumë për shkak se kam marr shumë përvojë gjatë këtij viti, edhe sigurisht që do të jetë një ndër vitet më me që unë më së shumti kam fituar eksperiencë. Okej, çka u sugjeron shikuesve që pas sodit të bëjnë? Ta ndjekin televizion e shenja, nuk diskutohet. Gjithmonë 5 minuta më herët, 5 minuta më afër. Okay. Është Avdiu, me cilin ne do të diskutojmë në këtë moment. Përshëndetje Avdiu. Ne vjava. Sa po bën Avdiu tashti? Për momentin, para përgatitje për prezentimin e lajmeve, sigurisht. Më të informuar më shumë gjatë që ka të plasme për të gjatë edicionit tajnëve, sigurisht, për të zhvillimet e vendit, për zhvillimet botërore, cilat sigurisht shumë interesojnë shumë. Pastaj edhe shqyqojmë edhe lajme ekskluzive, sigurisht që do i përmojmë shikuesit edhe për mes webpaqes, pasi që në të njëtën kodën të të kujdesen edhe për mindakjen e webpaqes të televizionit të njërës. Trego, a i ke emocionet si ditën e parë që ke qenë lajme dhe vazhdimisht ose të kanë ndryshuar? Jo, në fakt, emocionet nuk janë të ngjashme, sigurisht dita e parë ishte ditë shumë ekskluzive, shumë veçantë, shumë që nuk përsëritet sigurisht më, pasi që filluam me një projekt kaq të masiv siç është televizioni shenja dhe të bartës që fat në supet e tua nuk ishte i lehtë, një po ishte mbi të gjitha krenari, emocionet e tilla të ngjashme sigurisht ditën e parë, jo, por krenarinë edhe më shumë. Në rregull, një vjet që televizioni shenja tashmë funksionon, si e ke kaluar këtë periudhë? Çdo ditë më mirë se tjetra, çdo ditë më mirë se e kaluara. Më krenar se e kaluara. Objektiviteti dhe transparenca, sigurisht. Dhe fakti që jemi në çdo vend, jemi në çdo qytetar, jemi në hallat e qytetarëve. Sa u sugjeron shikuesve që pas sodit bën? Vazhdojnë të shikojnë sigurisht televizionin shenja dhe të jenë të sigurt se çdo informacion i cili të cilin pra marrin përmes ekranit televizionin shenja, të jenë të sigurt se është shumë i besueshëm dhe shumë i sigurt. Aq, ne vazhdojmë edhe më tej, vazhdojmë pikërisht tek Enisi. Enis, përshëndetje. Përshëndetje. Çka do punon? Jam duke bërë një kronik lidhur me një përleshje të amatosur gjë që ishte këtu në shkup. Okej, sigurisht që ju e mbani vepin e televizionit shenja. Na tregoni pra ato periudha dhe ato momentet kur ka qenë vepi më i lëvizur. Do të thotë janë zakonisht ato periudha ku ka zhvillime më tepër vërshimet në sandaj, do të thotë ka pasur vazhdimisht, do të thotë kemi një numër konsiderush në blizuzve dhe numëri i tyre rritet vazhdimisht dita ditës, si që rritemi bashkë edhe me televizionin, do të thotë se jemi një, si kur se vebi ashtu edhe televizionin. Sot jemi data e 16, e dinë se qka simbolizon të datë? Do të thotë fillimin e punës televizionit, shenja ka një vjetore. Dhe qka duhet të bëjnë shikuesit? Të në ndjekin, ashtu si që në kanë ndjekut, besoj se më shumë se sa vitin e kaluar, për shakë se do të jemi për ata. Sigurisht që është edhe redaksia e sportit në të anë, duke mos i harruar me qenë sa ata thonë se ne i harrojmë zakonisht, është Samiri, përshëndetje Samiri. Përshëndetje Ava. Hajde na tregosh se çka punon sot ti. Tashmë të bëj gati tekstin për nesër, pasi nesër do zhvillohen ndeshjet e gjeose 16 dhe ky është teksti i cili po e bëj momentalisht. Në rregull, e di se data 16 është formimi i televizionit shenja, cilat kanë qenë ato periudhat më të mira, më të sukseshme. Fillimisht çdo fillim nuk është i lehtë, por me kalimin e kohës bashkë me ndihmën e kolegëve gjithçka realizohet. Dhe pikërisht ishin këto disa nga kolegët tanë gazetarë, të cilët treguan se si e kalojnë ditën, si e kalojnë kohën. Okej. Okay. Vazhdojmë atë. Shkojmë në regji, aty ku do të thotë del produkti final i lajmeve. Sigurisht që ne do marrim disa nga ata për treguar se si funksionon puna ose si shkon gjithçka. Është Vetoni. Përshëndetje Vetoni. Përshëndetje. Si të kaloi dita? Shumë mirë, në mënyrë të cilën zakonisht i kemi si një tradit mund të themi,
Çdo mëngjes do me thënë jemi të organizuar nga të gjithë kolegët, punojmë si një tim, nuk u kemi mosmarrëshje, kemi respekt për ndërsiut, ndihmojmë njëri me tjetrin, dhe çdo gjë shkon ashtu si ka nevojë të shkojë. Okay. Sot jemi data 16 dhe është një vjetori i themelimit të televizionit Shenja. Si e vlerësoni këtë kohë në cilën e keni kaluar ju në këtë televizion? Po kohën që e kaluam gjatë këtij një vjetori, mendoj se u kalua dhe me thëmë një atmosferë shumë të kanëshme, atmosferë e cila nga dha një eksperiencë me aftë madhe për të përbaluar gjitha sfidat të cilat e kishim gjatë normal, gjatë gjitha projekti, cilit edhe kri është një nga projekte të rria, të rria, dhe të gjitha gjerat shkon shumë në një mënyrë shumë të letë, ose në mënyrë të lajshë në mund të temë, përshkak se kemi patur për krahe nga të gjithë, duke një surqim nga baza dhe në poshtë. Kështu që në këtë një vjetor, ku ta azëm të gjithën komplet të periut, në duke se më rritëm një sukses në në të një atë të matë. A dyshim, qëka sugjeroni shikuesve që prej sot e tu që të bënë? Shikuesit mund të kësha tanë që do të kenë zdo e gjithmonë do në të në risit të reja, do të kenë kvalitet të matë mirë, duke përparuar nga dalë për sigur, dhe mund të kemi që suksesin e kemi ma të vërtetuar. Ok, të dëshurëm të në të letë. Parim dhe, të për ashtë dhe ju. Vajzdojmë të që? Vajzdojmë këtu? Janë sigurisht disa nga kamermanët të cilët i ka të revizion e qenja. Përshëndetje, Eto. Përshëndetje. Si e kalove ditën sot? Mirë, shumë. Na tregoni ato pjesë, ato periudat, ku keni qenë sot për gjyruar? Ishme të këtë gjukata për rrasën e komandoves. Morëm disa një sejtë dhe u këti. Ok, të dëshirëm tonë dhe suksese. Shumë falim. Jemi pikërish në ofin, aty ku del produkti final, që nënkupton se pasi që gazetarët e formojnë një lajmë, e bëjnë, e redaktojnë, vinë dhe e ledzojnë. Shohim se kush është këtu. Emina? Jemi ne? Përshëndetje? Përshëndetje. Si po kaloni? Si kene kaloni? Mirë, faleminderit, mirë, normal si çdo ditë. Ok, mund të na tregosh pak se çka ke punuar gjatë ditës sot? Gjatë ditës jemi marrë me shkollë, me një shkollë fillore e cila nuk ka qenë e pajisur ende me ngrohje qendrore dhe përkundër kushteve, pasi që tani edhe koha ka filluar të ftohet dhe në këtë jemi marrë sot. Dhe mendon që është një punë e lodhshme kjo? Është sa e lodhshme aq edhe interesante. Jemi në datën 16, do të thotë një vit pasi që u themelua televizioni Shenja. Na tregoni pak rreth kësaj periudhe që kemi qendruar në televizion. Edhe për kunder kohës së shkurt që kam që unë qëndroj këtu, televizioni Shenja mendoj që kanë një më e ka dëshmuar vetën në të gjitha sferet e lajmeve dhe besoj që ka qenë një periudhë edhe pse e shkurtër shumë e mirë. Në rregull, çka u sugjeron shikuesve prej sot tutje? Ju sugjeroj të gjithë shikuesve që të vazhdojnë të ndjekin televizionin Shenja në mënyrë që të informohen me të gjitha të rejat nga të gjitha sferat. Mund të palosme, në pali që të njua. Si dhe gjohë, në do shkojmë edhe në montaj për të parë se si montohen dhe të të lajmet. E, ani me ne. Kemi Dzimin pra në këtë moment e këtu, përshëndetje Dzimin. Përshëndetje, Ava. Si të ka kaluar dita sot? Mirë. Ke montuar një aftërësën, ose prej që e mbet filosë? Në diqka kemi montuar, diqka presën. Ok, sot jemi data 16, është do të të një vjetori të melimit të televizionit Shenja. Si e keni kaluar këtë periudhë? O mirë, e keni kaluar. A me prejnë fillimin, tash këto. O mirë, deri tash një shpresoj që edhe në të tjetë, tjetë mirë. Qa u sugjeron shikuar të në? U sugjeroj tash shikuar në televizionit Shenja. Në të informojnë qatë, dhe? Pa, pa, pa. Sigurisht, të dëshirëm shumë palofshme. Falinderit. Dhe qoftë është Erkania i cili ka ardhur nga ngjarja në të moment të besoj që, Erkani, si kalove? Po, mi ishte pak sa puna dinamike, me qenë si ishmi përpara gjykatës, dhe pak a shumë kemi presion edhe të kohës, po ashtë edhe nga fotot e shumë ka përgjithove, të cilja gazdim ishme adhe në presion, dhe
Nuk më tregoje produktin final, ai arrit të qëllimin që kanë në lanë. Pa dyshim që po. Okay, jemi data 16 dhe do të thotë që mbijetori ka pjesë ose i fenomenit të televizionit qenja. Si e keni kaluar këtë periudhë në televizion? Po them unë për veten time kam kaluar një eksperiencë shumë të mirë, kam fituar, domethënë, dhe ndjem kënaqë që të punoj këtë punë dhe pikërisht në këtë televizion. Shikuesve ja u sugjeroj që vazhdimisht do të thonë ta ndjekin televizionin e shenja, sepse ne jemi gjithmonë aty ku është lajmi.